Mos Val Kiara sa po konfirmoj shtatë zanin me këtë deklarat, për para se të njësë programin, nëse jedni duke në ndjekur, me ndo një pjatë të shishme për para, mos në bëni tag në Instagram se në vjen nepsi edhe në këtu. Kështu është prerur Kiara Tito ditën e sotme në niset programit të saj Dancing with the Stars Fan Club për publikun, kur kjo gjë u duk si konfirmimi pari moderatores për shtatë zanin e përfolur. Prej kohë është tashmë ato përfliten për një shtatë zanit të mundshme të Kiarës, por deri më tani asgjë nuk është vërtetuar.